Cilët janë 6 banorët e nominuar në Big Brother VIP Kosova. Ndoqët spektaklin gjigant Big Brother VIP Kosova, Alaudin Hamiti dhe Junita Vokshi kanë zbuluar emrat e banorëve të nominuar për këtë javë. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Sigurisht duke dërguar një SMS në numrin e tyre dhe duke shkruar emrin e banorit apo banores të cilin do dëshironi ta shpëtoni, pa diskutim, emrat e personave që janë të nominuar janë MC Beka, Alisa dhe Urimi, Gjuli, Shota, Gjoni ose njërë ndryshe Lugati dhe Artani. Këto janë 6 nominuari dhe pa diskutim vota e të gjitha tyre që mbështesin fansat e tyre pa diskutim do t'i shpëtojnë nga ky nominim.